për shëndetje, në mësimin e sotëm, si që dhe e re, do të njëhemi me drejtë shkrymin e fjalve të përngjitura. Atëhere, para prakisht, le të rikujtojmë se që janë fjalët e përngjitura. Kur u morëm me studimin e formave të fjalës, ne pam që fjalët si pas formimit i ndanim në fjalë të parme dhe jo të parme. Dhe një nga fjalët jo të parme ishim pikërisht edhe fjalët e përngjitura. Pra, ishin fjallë jo të parme, sepse vinin prej fjallës të tjera. Dhe, ndërto, ne undalëm edhe të këfjallët e përngjitura. E rikujtojmë se që janë fjallët e përngjitura. Në fakt, fjallët e përngjitura janë ato fjallë të cilat, i janë formuar nga 2 a 3 fjalë të cilat me kalimin e kohës nga përdorimi i gjatë pra njëra tjetërës kanë marë një form të vetme të ngulitur dhe janë këthyër në fjalë të përngjitura. Në këtë mënyrë, ne kemi përftuar fjalët e përngjitura. Por, lindë pyetja, a i përdorim ne fjalët e përngjitura drejtë dhe a i artikulojmë ato si duhet apo a i shkruojmë ato si duhet. Për të dhëmë përgjigje këtyre, ne duhet të një jemi sot me disa regullat drejtë shkrimore që i shëqërojnë këtë grup fjallësh. Pare prekisht, ndaljemi tek një tekst dhe nëse vini re, në këtë tekst ne duhet të dalojmë pikërisht fjallët e përngjitura. Duhet kemi përësysh që fjallët e përngjitura janë ato fjallë, si që edhe i përkufizua më sipër, por që edhe shkruhen njësh, shkruhen si një e vetme. Atere, le të dalojmë fjallët e përngjiturat të këtë tekstu dhe të shohim nëse ato janë shkruar drejt apo jo. Si që re, fjallët e përngjitura janë shenjuar me njërën e kuqe. Dikur ne banorët e fshatit, gjithka e bazonim në thashethemet për gjithse cilin. A në fjallin e parë keni, fjallin e parë të përngjitur dikur, gjithë qka, thashe themet dhe gjithë se cilin, që si që e vini re u përkasin klasave të ndryshme të fjallbe. Dhe si që edhe e vini re, këto fjall i janë shkruar njësh dhe një kohësisht ato i janë shkruar drejt. Më më te, sot kohë dukeshin se kanë ndryshuar vetë vetiu. Atere, fjalla në këtë rast e nëndizuar e përngjitur është fjalla vetë vetiu. Më vazhdoj më te, kur kush s'mun të flasë pa u menduar, po thuaj se as njëherë. Atere, fjalla e përngjitur ose fjallet e përngjitura në këtë fjalli i janë pikërisht, kur kush po thuajse dhe as njëherë. Pra si që bëmëre, i fjallet e përngjitura u përkasin pra klasave të ndryshme të fjallbe. Dhe një kohosisht si që e bëmëre, ato shkruhen njësh dhe të këtë gjitha fjalët në themi që janë respektuar regullat për kace drejtë shkrimore. Atere për të argumentuar më mirë këtë, leti shohim një nga një se cilat mund të jenë regullat drejtë shkrimore që u bashkan gjiten fjallëve të përngjitura. Atere së pari, nuk shkruhet ështëra, ëja para teksore, ku tek përemrat e pacaktuar, tek ndaj folje, tek lidhë të cilat janë të përngjitura, që kanë si pjesë të parë fjalët gjithë dhe kurë. Pra si që vinire, ëja fundore e të dyjave bie, kur ato bëhen pjesë pikërisht e fjalëve të përngjitura. Pra, nuk themi gjithë të qka, por gjithë të qka jo gjithë kush, por gjithë kush, jo gjithë se cili, por gjithë se cili, jo gjithë se kush, por gjithë se kush, apo jo gjithë monë, por gjithë monë, jo gjithë një, por gjithë një, dhe jo gjithë, jo gjithë kundë për gjithë kundë, apo jo gjithë saherë për gjithë saherë, dhe jo gjithë se po gjithë se Pra vini re që ëja fundore e fjallës së parë gjithë ka rënë. Vijojmë me grupin e dytë, kur si fjallë të parë është fjalla kurë, dhe si që vini re, edhe të këto fjallë të përngjitura, ëja fundore e fjallës kurë bje. Ate e rëthemi, jo kurë farë, po kurë farë, jo kurë gjë, po kurë gjë, apo jo kur kund, po kur kund, dhe jo kur rëkush, po kur kush. Dhe prej këte, ne themi që dhe gjitha këto fjallë që ne përmendim, por edhe të tjera, që kanë si pjesë të parë fjallët gjithë apo kurë, e rëzojnë pikërisht në fundore të përmendim fjalve të dhëna, kur ato bëhem pjesë e fjalve të përngjitura. Vjojmë një regull tjetër, atëhere Në shkruhet pa ose nuk shkruhet, tila uh, ja fundore, pra zanoria fundore e pjesës e parë uh, të fjallëve të përngjitura. Si që e vini re, në që ose do të kishim mundësi të bënim pra një lojndarje të fjallëve të përngjitura, Atere, këte kemi bërë për efekt studimi, sepse fjallet e përngjitura nuk ndahen, ne nuk kemi të drejt i gjyndyrizojmë dhe të ndajmë në pjesë përbërse, sepse ato kanë marë një, një form statike të pa lëvishme dhe të ngulitur. Atere, si që vini re, të këtë fjallet e përngjitura me një e kuqe, pjesa e par e tyre përbëhet ose është fjalla vetë. Dhe vini re që ëja fundore e kësaj fjale bie kur bëhet pjes e këtyre fjalve të përngjitura. Pra vet plus vete, pra vet vete. Apo vet vetiu dhe jo vet vetiu. Apo vet vetor dhe jo vet vetor. Apo i vet vetishem dhe jo i vet vetishëm. Pra edhe në këtë rast, ëja fundore e pjesës së parë, që është fjalla vetë, bie. Dhe ne përftojmë pikërishë fjalë të përngjitura, të shkruara dhe të artikuluara në këtë mënyrë. Atëhere, një qështje tjetër që lindë për të diskutuar pikërish kur në meremi me dritëshkrimin e fjalëve të përngjitura dhe me dalimin në fakt të fjalëve të përngjitura, është momenti në fakt kur ne duhet të dalojmë fjalët e përngjitura, të cilat mund të përkasin klasave të ndryshme nga fjallët e veçanta. Dhe në këtë ras ndalemi të ndajfoljet. Atëherë kemi ndajfoljet atëherë, njëherë, apo përse edhe ndajfoljet të tjera. Që si që vini rejë i përkasin klasës, që si që vini rejë i përkasin fjallëve të përngjitura. Dhe si që vini rejë, ato janë shkruar njësh. Por në fakt, të njëjtat mund të përdoren edhe si fjal të veçanta. Edhe për t'i daluar, nëse kemi të bëjmë me një fjal të përngjitur apo me fjal të veçanta, atëhere duhet i përdorim në kontekste dhe duhet i përdorim në fjalit përkatse. kapse. Atëhere në grupin e parë, si që vini re, janë përdorur si ndajfolje. Kam qënë me ty atëherë, tregon, tregon pikërisht kohën. Na ishte një herë e një kohë, Vinire, fjalla e përngjitur, pra, të regon për sëri ko dhe njëkosisht ajo i përket, klas, i përket fjallve të përngjitura dhe shkruhet njësh, apo e, përse erde a, në këtë rast edhe ndaj folja përse është e përngjitur dhe shkruhet njësh. Tani të njëjtë atë fjall mundet a, që të dalin në kontekstet të ndryshme si fjalë të ndara nga njëra tjetra. Për shembul, atë herë që e takova me ty, më pyeti për diçka. Dhe si që vini re, atë dhe herë janë dy fjalë të ndryshme që janë pjesë e grupit e mëror të përbëra nga dy fjalët. Ku bërthama është herë dhe atë është për emri dëftor që rëluan rolin e përcaktorit. Pra themi që këtu është përdorur si fjalëve qantë. Apo, fola me të vetëm një herë, A, dhe në këtë rast, një herë, pra ndrysh nga pjesa sipër, ku ajo i përket klasës në ndaj foljeve, dhe është përdorë si një fjale vetëme, këtu janë përdorë si fjale të ndara nga njëra tjetra, dhe janë pjesë e një grupi emëror, ku në këtë rast, njëra është përthama, dhe tjetri është përcaktori. Pra si që kundër e vëmërej, gjatë përdorimit në kontekste, apo në fjalit të ndryshme, ne arim t'i i më mirë, kur fjalet mund t'i përdorim njësh, dhe ju përkasin fjalve të përngjitura, apo mund t'i përdorim si fjal të cilat mund të jenë të veçanta. Për të daluar pikërish këtë që thamë më sipër, ndale ndoshta edhe tek lidhës atë, dhe këtu marim në konsiderat një sër lidhës, për shemë lidhën se sa, nga se, nëse e të tjerë. Atëhere në grupin e parë, do të shojmë që ato dalin si fjalë të përngjitura dhe i përkasin klasës së lidhzave, pra dhe shkruen njësh. Erdhen më shumë se sa e kishim parashikuar, apo më njofto nëse do të vish, apo jo. Pra vini re, ato shkruhen dhe artikulohen njësh si një fjal e vetme. Ndërsa si fjal të veçanta, mund t'i përdorim në këto kontekste, për shembul, nuk e di se sa vet erdhen, vini repra, në këtë mënyrë shohim që dy fjalët i përkasin klasave të ndryshme të fjalës dhe një kosisht janë shkruar dhe artikuluar ndaras nga njëra tjetra. Apo, shembulit tjetër, nga se vuan të aji, vini re në këtë rast, fjallët janë të shkruar në daras nga njëra tjetra, pra kemi të bëjmë në këtë rast me një për e mërë shëqëruar me para fjallën për katëse nga, dhe vini re në dryshon pra edhe mënyra se si shkruhen, mënyra se artikulohen dhe ndryshon dhe klasat të cilës ata i përkasin. Apo e njëta gjë, nëse e bazon mendimin të edhe të, edhe në këtë ras kemi të bëjmë me për emrin për të shëqëruar me para fjallën katse, dhe vini re që fjallët janë të ndara dhe shkruen ndaras nga njëra tjetra. Pra edhe njëherë për ti taluar nëse janë fjallë të përngjitur edhe ju përkasin klasës të lidhëzave, apo janë fjallë të veçanta dhe përkasin klasave të ndryshme, duhet që ti përdorim në për apo në fjalli të ndryshme. Atere kujdes, nuk duhen nga të ruar grupet e fjalve, që në fakt janë dënë në tabelën tuaj, me fjalve fjallët e përngjitura. Pra, sepse shpesher, ne jemi në dilem që uh, kur i shkruajmë apo kur i dëgjojmë, nëse kemi të bëjmë me grupe fjallësh, apo kemi të bëjmë me fjallë të përngjitura. Dhe këto, në fakt, uh, janë fjallë të cilat uh, e kanë ruajtur pavarësin e tyre gramatikore dhe janë vendosur ose janë fjallë të cilat uh, shkruhen të ndara nga njëra tjetra dhe përbëjnë grupe të fjallëve. Atërë që mund të jenë, së pari mund të jenë emra në emërore, pra pjesë e grupit të fjalve, shëqëruar me një emër në rjedhore, por që i mungon para fjala, eh? dhe në këtë rast, themi që kemi të bëjmë me grup e mëror që përbëhet nga dy fjalë dhe jo me një fjalë eh, që është mund të jetë fjalë e përngjitur për shembul bar blete, ose për të daluar më mi që kemi emrë në dytë në rrasën rjedhore, i vendosim parafjallën për kace, për shembul bar për i blete, apo lule blete lullë, dhenjë, vini repra, ato shkruhen të ndara nga njëra tjetra dhe as me viz në mesë, si që mund ndoshta t'ingatrojmë edhe me fjallët e përbëra, sepse ka dhe fjallët e përbëra që duan fjallën në mesë, por në këtë rast ato shkruhen ndara sepse u përkasin, ta shë dhe njerë, krasave në këtë rast të njëjta, por që janë fjallët të ndryshme. Ndaj foljet mund të jenë fjallët të tila, si për shembul, së afërmi, së bashku, së jashtëmi, së pari, e të tjerë. Dhe vini re, ato shkruhen pra e ruajnë, pra distancimin dhe shkruhen të ndara nga njëra tjetra. Mund të jenë shprejhen daj foljore, në fakt që mund dhe të formohen pra në mënyrë të tjilë, duke përsëritur të njëjtën fjalë, me parafjallën bi, me më midis njëra tjetërës. Për shembul, këmbë, mbi, këmbë. Ditë, me, ditë, apo dorë, më, dorë. Këto janë fjallë të veçanta që i përkasin për fa klasës ndaj foljeve, por që i fusim të këshprejhjet ndaj foljore. Që mund të jenë tjetër? Kujtes, numurorët themelor të cilët ka në përbërjen e tyre fjallët, mijë, milion, apo miljartë. Pra të gjithë numërorë që shëqërohen me këto fjalë, është e detyrueshme që ato të shkruen në darazi. Për shembul, një mija, dyqind mija, dy miljard, katër milion, apo edhe fjalë të tjera, më falë numërorë të tjera, që ne mund të rendisim si pas ti loj. Dhe grupi fundit mund të jenë shprejhje pastirmore të cilat shkruhen të ndara nga njëra tjetra, sepse pjesët përbërse e ruajnë paversin e tyre gramatikore. Në shpesherë në i hasim këto shprejhje, qoftë artikuluara e por edhe të shkruara gabim. Atëhere, disa shembuj mund të jenë, mirë se vjenë. Pra vini re kemi të bëjmë me fjallë të veçanta. Udhë të mbarë, si urdron, ju falemi nderit apo qofshi shëndosh. Pra edhe njëherë ripërsërisim që eksistojnë pra disa grupe fjallësh të cilat në fakt dalojnë nga fjallët e përbëra apo edhe nga fjallët e përngjitura, e ruajnë pavarësin e tyre gramatikore dhe shkruhen më vete. Atërë le të ushtrohemi së bashku me një ushtrim i cili kërkojnë që të daloni e, formën e stak të fjalve të dhëna dhe të shpjegoni arsyen sepse. Atërë fjalit e dhëna janë thash e them apo thash e them pra fjalit të veçanta apo si një fjale vetme. Ec e jake apo ec e jake. Gjë e gjëzë apo gjë e gjëzë. Far e fis apo far e fis. Mirë se ardhje apo mirë se ardhje Edhe si që vinë një re Forma e sakt është pikërisht kolona e dytë Dhe pse Sepse ne e përshtasim e regullën për kase drejtë shkrimore Sepse këto janë fjalë të cilat për nga formimi Janë fjalë të përngjitura Dhe regulla thot që fjalët e përngjitura shkruhen bashk Veshdojme një grup tjetër në këtë rast kërkohet që të grupohen fjallët, preja në dhënë fjallët, dhe të grupohen si pas të njëjtit regull. Atere fjallët e dhëna janë barzemre, një luleblete, lule blete, mi, përmbi, mirdita, kokë më kokë, se jashtë, mindo një, apo dhe kur farë. Vinire që ne fjallët i kemi grupuar në dy grupe. Të parat, I kemi emërtuar fjalë të përngjitura dhe si që vini re ato shkruhen bashk. Dhe të dytat i kemi emërtuar grupe fjallës që si që vini re ato shkruhen të veçanta nga njëra tjetra apo të ndara nga njëra tjetra. Pra të këfjallët e përngjitura kemi futur një mbëdjet për mbi, mirë dita, ndo një apo dhe kurfarë dhe të këfjallët e veçanta, po të grupet e fjallëve kemi futur barë zemre, lule blete, një mi, kokë më kokë, apo edhe së jashtëmi. Dhe ku e bazdojmë ne të lojë ndarje, pikërish të regullat të cilë e thonë që fjallët e përngjitura shkruhen bashkë, ndërsa grupet e fjallëve normalisht edhe nga vete mërtesa shkruhen më vete. Në këtë mënyr, i erë dhe fundi mësimit edhe për ditën e sotme, ju falimderit për vëmendjen bashkë miru pafshim.